Përshëndetje, mirëmbrëma, miqtë e erdhës që ku të nderuar në emisionin e Konakut. Pra ne po vazhdojmë për prezentu themelet tona, do të shamë thanë në kombi tonë, sepse e tonë një fjalë, një popull, një kombi cili nuk ka folklorin e shëndosh, atër edhe i kombë është i brishtë. Kështu që ne kemi jashtëzakonisht një folklor begatëshëm, një folklor jashtëzakonisht larmishëm të shumë zonave, kështu që ne po vazhdojmë këtu nga ky Konak, nga Prizreni, duke falemderu edhe një herë edhe çdo herë që do të prezentojmë na folklorin edhe Konakun nga Prizreni, mikun tim Gjadin, do më thonë produksioni Gjadit që përkujdeset për këtë atmosferë të cilën ne çdo herë ka Prizreni e përcjellim edhe këtë folklorin të këngën folklorike me shumë musafir nga shumë zona. Kështu që në këtë emision kemi musafir që gravitojnë ose punojnë, jetojnë në një fshat Ladrovici ose tashmë Bardh, kështu që është komuna e Malisheves, duke fillu prej Ramadan Krasniqi, bashkë me djalin këtu shpresimi. Pastaj kemi vllaun Kameri Krasniqi, Sami Bajrami dhe Idris Mazreku me violin. Kemi edhe një këngëtar nga Dubrava e Suarekës, Safet Gashi, dhe kuptohet të kemi edhe një këngëtare që edhe më te ka zbukuru këtë sofër, këtë konak, edhe më te kongën folklorike që sonte do të pasurohet dhe do të zhvillohet kjo emision, këngëtarja Hasime Daka. Mirë se na erdhët. Mirë se gjitha, faleminderit. Mirë se erdhët. Ramadan, atëherë me qenë se ju prezentova si grup, kështu si ma shumë ju, po dalohi pak edhe me veshjen, jelekte, këmishat, kështu që po filloj pak bisedën edhe me ju e kështu në këtë Konak, në këtë Prizren, ne regullisht po i zhvillojmë emisionet, do kështu më thonë, tamam folklorike, e nga trego pak e shumë për Konak që tani ka Malisheva, ose njëherë, disa fjallë për emisionin, do shta ke, të kështë për fillim. Unë për fillim falënderit njëherë për ftesën që në këni bërë, më përëndroj edhe Gjadien, edhe mua po më pëlqen kjo shumë, Konaku, pa po dhjetë kjo traditët tune, që kemi pasë më herët, edhe po mendojme që ti mbojme ende. Tash, fillim ishte pa të tregoj për historikën tem, pak në shta sprish mund. Ne tregum prej nga vjenë. Unë kam fillu të këndoj që ishë në të atë nishën, Kër jam fillu demonstrata, do më thonë. Qashtu po i vjetë. Fillimisht kemi këndu me një... Mos ke inspiru doshta demonstratat e... Me një kolegë të imin Florem Leçka. Prej Kleçke. Së kërështë edhe njohin edhe tjertë, nështë të këngëtori njohëtën. Një dy vita, të rria, po nështë të më tjepër kemi këndu me ta. Pasa ne kemi këndu me Bezgjet Karpuzin. Dikon dy vita edhe me Bezgjetin, tani... Me vlavën Kamerin, Besimi, nuk gjindet këtë djallë vlavët e kam, këndon tash popullore. Tash e kam në grupë edhe Nipin Samien, i drizë më dhjet këtë qysh herët me i drizë me violin, ka orën me neve, me Bezgjetin, me Fjorimin. Dhe më thonë, jemi qysh prej të Altenishës me folklor mirë. Në treva tonë atje, kanë qenë si do trev tjetër, darsmet, jenë zhvillu dijet, kemi shku e, jo që kur tash një ditë, që po kemi shku të shtunën, dilën, mu më karo hisë se këngëtor për më të vjetër, se unë ata kënë këmë dhe ma gjatë, edhe të hanën për silë, dhe shë një ormën atë në duke. Ne do të flasim pak ma shumë, edhe për zdarsmat, edhe për traditën e dasmave të sajone, ose në përgjithsi, ju që keni dërmendë dhe nga tregoni, por shumë shkurt të tregu të atë historikën, të tregove të Athenishën, ke fillu, më këndogo se shumë vonë ke fillu me këndogo, a? Apo si fmi? Jo, unë kom fillu, në dorsë më thash kom fillu në të Athenishën, nështë nuk e cejka. Nështë nuk e cejka. Jo, unë në dorsë më kom fillu në të Athenishën. Ti nga tregove për dasma, ve, pa, lej dasma të njerë, shkujem për pak ma herët. Fanderit, qashtu. Fanderit. Jo, unë qithmi, a dijet, qithmi kemi fillu me këndu. Që tash mësi shkëm të atje si fëmi, që edhe djali, se shpresimin e kam mas 20 vite. Zotë i erujtë. Gjellëve. E tash, pa mundohme me shtintorje, dhe pëse tash ka ndryshu, në pishu, me që ka ndryshu, sa në
Po, së do këtë, ndesht me morë këto... Mirë, do të arrim edhe të djali se... Por, ti kërjekon si shpresimi ke fillu me këtë mamaj? Po, pa tjetër, pa tjetër. Po. Qatë moshë, po, po. Pse që shpillove dhe po, mamaj dhe mos ka këndu si ti jo, që këndu? Jo, me pe familje së të nuk kanë këndu. Dojtë e me e në morë ka pak me muzikë shtu në bërne, jo në dorsma, por ne e përqef shtu në i... Kërë këtë jetë në bukë, kënë këtë ka pak në vegle, u kënë në pak. A me kongën, kënë filluon më morë. Shtu në ka përqy si folklorë. Edhe të indë gjukëm të orë të vjetër, shtu që... Një do të besedojmë. Kemi hinë qysh në shkollë në fillore, kemi morë pjesë në për... Kërën në organizu dita, me folklor, dita shkollës. Me folklorë? Po, po, me folklorë, pa tjetë, folklorë. Po atër shkollës keni kënu, ka ushtu po, dikush prej mësuzve? Po, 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 mësuzve në kanë ushtu, edhe kështu që qysh atëherë kemi fillu, a unë ato e cekat edhe dhe nisën në për dasma kom fillu. Që është dasma. Ej se dasma të kanë va, kemi visedu edhe për dasma. Asime, disa fjallë, fillimisht. Vjen prej Suaregi, ma herët ke qenë një mision, po nuk ka qenë një mision, ka qenë vetëm manifestimi viti 3 një kongre të gëndu aty. Edhe një herë e parë në emision e Panakë. Edhe une prej fillimit, kur e kom njësë me kënu folklar, edhe situata e ka bot vetën, janë dërë prej ato masanina, lufta, edhe mo s'kun kënu, ta shti e falenderoj mund të them burrin, bashkëshortin, Fazlijen, a i ka qenë që gjithë krejtë e ka një onor me po, vetin ku me shku, Fazlia o konaj që ka po një onor më në mështi me kënu, se kur të pauzon jeri një kod gjatë edhe s'do isha më më këthy me kënu, po a i ka qenë, ka insistu që a thune për një njës me kënu. Një falenderim dhe qante ka dhe Flora Gokshit e Zokja, edhe aja gjithë ka insistu më mështi me kënu. Kështu hapat e pari ka mund prej folklorit, me shpirt dhe me zemër kënoj folklor, po tash koha pe banat vetën, po lypët krejt diçka tjetër. Zvavice? Apo popullove? Popullove, zvavice. Mirë, do më thonë bashkëshorti Fazlia për mene, po. A i ka thua i ka po honor, edhe honor pas ka po edhe shkë honor, shumë po të shef. Shumë, krejt e kanë tash për veti me po, veti më dikon, a i ka insistu gjithë për mua. Do më thonë ka përkra shumë. Shumë, shumë, shumë. Bashë mirë, është ajo, do më thonë, folklorin e donë ma shumë sekret, por tash beqen se situata imponan që edhe popullorja është në trend e kërkohët e sigurisht, tash Livordia pak dasma të këndej, ndej, do të bisedojmë njërë atasoj. Atëherë, Ramadan bashkë me grupin në këndoshti një kongë njëherë, e paset vazhdojmë bisedin edhe Matej. Qa do të në këndoni për fillim? Për fillim do të këndoni kongë, e kom shkru vetë shtu, sa u përqenë të ashtë tjerëve nuk e di. Qfar tematikë? 30 vite me sharkin dorë, se. I kom kalu 30 vite, po kërë kom shkru kongën, i kom pas 30 vite që i kom bërë me kongën. Pas ka një titull shumë të mirë, bashkë me Koreshte do të ndëgjojnë. Hajë, pa ndëgjojnë. Yeah.
lëshu instrumentet, vazhdojmë edhe një kontë me ngojmë. Tash, kjo kësi një kong hyrë, se me thonë. Vazhdojmë një herë tjetërën, por, në trego, si erdhi te inspirimi i shkrimit të këtij teksti, kur e ke shkruar më shumë, çka i të ka inspiruar më shumë, si e ke shkruar tekstin, si vjen deri te një shkrim? Tash 30 vite nuk janë edhe pak me morën me kong. Patjetër se të inspiron, 30 vite e kemi kaluar që ta më dhën fillim në parodë. Po, me sa njerë, me sa krejt. Të më dhëmë, ashtu edhe lindi ideja me shkruar një kong për këto 30 vite për shemb. Kur më shumë më ke shkruar tekst për shemb natën? Po, ditë kur më shumë na tregon çat. Ai është e vërtetë si një njeri ju krosht më që të kujtohet një rreshti që ty ta merr mend që është shkruar. Merr shkruan edhe ato. Atë kanë dosë më shumë me shkruaj fjalë edhe diçka ke pastru prej asaj. Patjetër, patjetër. Ndoshta e kam shkruar për shemb 4-5 herë një kong çato an komora kum drejshu prap se ndoshta s'ka pëlqyer diçka. Mirë, po imi mundu, tash një sa u përqenë tjerëve, është një shka tjetër. Jo, ishte tekst i mirë, ashtu, tu do të shumë a thonë, në ke pështu një ndjenë të asaj historiografie 30 vjeqare që ki ka lugjat, bashkë me Sharkin. Që të nga këndoni, tash, do një kongë shtumë? Tash, ma... pasi që me folklor, do t'ju kënoj disa folklorizve që kanë qenë ma djetër se në ata, tash se në nisin tonë. Që si janë me sinë tonë? Po shtu aty një konë që dhe t'i përnë. E kishku i veç atë tekst apo? Së kërë që kemë të rektetu në Salije, Ferizi, Sef Neqani, gjithë ta janë konë, Priza Blasa, Augustini, ta është dhe në konë dhe të cikën gjithë ata. Që të këta për të... Ndufëm në këtë konë me i kujtu ata. Ashtu. A e të ndëngjoj një herë konë dhe? Me zabili, një veqe pashin e
Edhe unë po thamë bashkë me ju, kur s'do të desë folklorit shqiptar? Ashtu që të të konga. Sa fetë që kemi folklorin, a ne i ka Malisheva? Suareka. Suareka. Në Malisheva në ke. Suareka. Mirë është, nuk është edhe keq, po kuën e fundit, keq edhe po dije që pak para është zbi, arsyët, nuk me milonë në pëse. Mirë po. Nuk është edhe... Se me ndonë që o zbi? Por është për shumë arsye, për shumë shka që ju kanë drejtu ma shumë shumica popullore që i pjetoj të atë. Popullore janë është popullore, po... Edhe i panik, jo, ndarës ma folklore, pak, shumë pak. Si të mështë që ma i menë së në jam jeri, po ndarës ma kurarëshin. Si baci dalë në bitësefës kanë orë shumë, ja. Baci asmanë e beqa. E tjerë, për shumë, pajrush dota ishë. Po rëmet shpirëtë mi në thonë tash, në rëmet. Nuk është... Aja kohë ma është zve. Si fëmi ku e punë si kur djalli e vëci të tash, i vogël. Që të moj men. Ti ma të i knon? Me folklor mirës vesh? Me folklor mirën... Zakonisht e kam hobi. Dhe folklorin e du. E me muzikë ja marë si fëmi. I vogël në zanë, i shkollë. Me shështë një... Ta se kuë kulturë artistike, a përditën nga moshtishti. Me dy motën Mustafa në atë kuë, një pjesë si në zanë që i fmi, edhe një kuëtë një pavëzumë, fillime që ta ishë, ja, kuëtë e shtire, ja, lufta, ja, tash, mas lufta dhe dhonë, ma shumë me përpëtër, në përdarësë. Që tri vite, nësë për ka bëja me pasimin, bashkë i përdarësme, A bash në asime të në përgjësman. Edhe në dorës më bërë pa, jo. Kemi. Ka, mirë është, a? Po mirë. Atëherë, ajtë në këndoni një kongë njerë. Cëllë po këndoni? Ti a asime janë? Të është dhe asime. Për parësi asime. Atëherë, asime, qëka do në këndësh? Unë e këmë bo një kongë për Brigadën 123. Cëllë? Brigadën 123. Qka do të nga tregosh pak për atë brigadë, qka kimë do më një? Në atë brigadë flitet jo sa kanë luftu, nuk flitet për brigadën 123. Edhe kjo nështë ka qenë arsyja, pse unë e kundosht me banë këtë kongë brigadë. Me ndonë dalohot diçka kjo brigadë? Po shumë. Në cilën pjesë kjo brigadë e gravitua, mos ki një uri i dhe? Po kjo... është kamona jonë së are i Knina, edhe lufta që u bon, në ashtë ta mujnë me thonë, se cili thotë për atonën e vetë u bon luft, po në Budakov që u bon lufta, viç një herë ka përmen në dukët Gjemishia që ka thotë 33 ditë, se ka bon aty ma shumë u bon luft, edhe su përmen kur, edhe unë aty në ashtë ta ma shumë sekrete kam një arsye me kënun për Brigadën 123, i kum pas tre vlaznit e me në luft, edhe burrin,
Dy vllazni jam i kanë qenë në Austri, i kanë prish letrat, kanë ardhur në Kosovë, ai tjetri vëlla më i vogël ka qenë në Kosovë, edhe ai u kyç në rallat e UÇK-s. Burri ka qenë prej fillimit, edhe kjo është arsyeja pse kom këtu për vëllazën e qenës. Përveç se është shumë këngëtar, kuptohet e këndoj këngë dhe ndjen, por mendoj se ti kështu mirë me themelje, me shpirt, me zemër e do ta ndjesh. E për mene vllaznit kanë prish letrat në Austri, kanë ardhur këtu dhe kanë luftu. Tash ku janë vllaznit? E i madhe kanë ne 2 vjet në Kosovë, e po pas që po pas luftës. Edhe 2 vjet e vazhdoi smujti. U këthyja pet në Austri. Shas mujte, e? Me jetu mo se këto... Si shenë kushtet për me jetu tani mo... A je kryti si obligimin... E ka kry obligimin komptar, e vet. Po? E ka kry obligimin e vet, aman që shdohet. U këthy në Austri. Po aj me shpirt e me zemër është në Kosovë gjithë. Krejt në ashtë avuj që shkojnë atje, aj... vu në shpirt një, shtaj që ka menu që ka hinë në luft, ka me kry një obligim edhe ka me po një tarë në shumë atë mirë për Kosovën, po së në dollë. Në atë aspekt është i demoralizum, po, edhe pse nuk besoj se është pishman që të prejmë në një fjallë, ja, pse ka luftu, ju, por është i demoralizum prej asaj që viteve të fundit që po, pas qlirimit e këndej, po. Apo? Në qka ma shumë është ai demoralizum? Krejt, se ai ka menu se krejt diçka tjetër, ose venet punës, ai kur se ka desht, kur se ka dosht godetin, kur. Po e po që s'ka një tarë me matë mirë, as për fëmijën e vetë, as për kërkan. I dyti ka nejtë këto, edhe i treti. Tu janë? Po, ata këto. Mirë, mirë. Kjo është jeta, ne gjithëherë do të shpresojmë se për ne shqiptar do të vinë edhe besojmë, jo vetëm që do të shpresojmë, vinë dit më të mira, por kështu që duhet pak të kalon një kohë, një etapë, derisa ndoshta prejnë kryet, të mushme me mene, pas taj të poshtë. Të ndëgjujmë kongën për Brigadën 123. Okay. Yeah.
Vazhdojmë, do të ishte akshtumë. Shpresim! Përdera. Ashtë i gatshëm, por na. Shpresim. A të në këndosh sonte? Po. Qka do të në këndosh? Një këngë me Bobin. Cilën këngë? Këzim të Malakor Shqiptaria. Mashallah. Tregom të ashtë ti mu pak. Në qëfar kohë edhe ka sa kohë ushtrone me babin të shpia? Të shpia ushtrone? Po. Ka sa kohë? Edhe sa herë një avta, në dita, që kjeni? Shpesh. Shumë shpesh, a? Sa shpesh? Qështë kemë kohë? Shdo ditë. Qështë ditë delvak? Në mbramja, i leni pa gjumë tjerëta, që kjeni? Jo, edhe në mbramja ka pak edhe në ditën. A të në këndonit është bashkë? Këndojmë. Hajde. Hajde, është presim, hajde, hajde. Thank you.
Kjo tregon që emisioni Konakut çdo herë, shpesh herë kam thënë se ka mision. Misionin e vet që gjithherë pika numër 1 e këtij emisioni që tham si mision është folklori të përcillet gjeneratave, brezave të rinj. Edhe Ramadan këtu edhe ne tash po e vazhdojmë bisedën me këtë temë. Domethënë e shoh se me djalin pas ke punu edhe e shoh se do të punosh. Po ma merë mendja shumë edhe ma tutje. Por, a me ndonë që duhesh në atë shkollë fillore atje ku i keni ju në fshat, të kyqesh, ose a ka njerëzit që do të kyqen që të punojnë me ma shumë nxënësa, që edhe ma shumë ta ofrojnë rinin ka folklori, ka e mira, ka historia jo me në thome në fjallë. Po ashtu edhe duhet që shpethu ti, ashtu duhet me vazhdu se ta shprej folklorit, na me folklorit kemi njësë zda njënë. Dhe më ha, borimin, është të folklorit, borimi i kongës të në folklor. Njërë po tash me ndryshimin e kohës, nësë muna nështë me istopu dhe sene, për shumë me kohë njërës të kanë kalu krejtë në dishka tjetër, po do të mundumi, une, dhe rritën me thonë, ju që smuj me knu populore, moj me gnuat ato, po s'ma dënë shpirti, s'ma dënë zemrë, edhe shtu që kam jetë në atë folklorët që shkom fillu në fillim atje. Unë kisha pos dhe shirë shumë që të rritë edhe gjalli, po edhe tjertë ta vazhdojnë, këndojnë folklorë, së është një tradit e juna. O qështë do të vazhdojnë të rritë në rrasë ata të dojnë, e ne vazhdu, por s'ka kushim son? Po, aty e kam une... Pytjen, qëllimi, bisedës, shemëllë, jo është me ty, po dhe me shumë tjerë qëtu në këtë mënyrë bisedës. Edhe një këtë në falin, që këtë rolin kryesor e luin media, në më televizion. Ta është të kur ju për në më, që sa mirë për shumë, për organizani këto, që mës të harohet kjo, për cilë të të rritë për shumë, dhe ti të regohet këtina, se qysh ka qenë atëherë, baba jam, bab gjysh i këtina, qysh i ka zhvillu dorsma. Se ta është nga pipojnë dashme, po shkojme në përvësëtëronë, ju në të tradita të unë, që kemi pasë. E mirë është që të përcilët, ta është padarë, unë mundohëna në ashtë me djallin tim, po duhet edhe tjetë i ma tjetë, në shtu që në rëmë. Se më patë kuptoj ty, po është pak shtirë. Është pak shtirë, se... Ndo është ta duhet formohet do një shëqëri aty, ja... Jo, është televizionin për shemë duhet, jo, të atanon folklorin, unë e isho folklorin e qesin me nxes herë, për shemë. 5 ora, po në 6 ora, që njerëzit janë... Në shok jenë gjandia, thot edhe ku flenë gjanë, ja, që atë erë në shumë kërë. Nuk, unë s'pa tam ashtë, po të shumët me një kohë, kërë e dim që gjithë të shikujnë. Këtë televizioni era nuk është ashtu, ja emisioni Konaku të ishë pëtë në terminin matë mirë gjatë gjithë i avat që mund me qenë. Dita e shtumë në ora 8, është termini mëj mirë për të pa, që kur gjithë janë në për shtëpia, që të televizioni jo nuk është ashtu. Por, mire ki, ndoshtë në televizionet tjera, kjo rast është. Po, qërët, është në kohën time po flasë, si thmi kur kom qenë, asë kemi pas televizionet, asë televizionet, po. Dhe në këndarë. Na në përruda jemi frimzu. Kom të që përshamë, une në fillim si thmi, e kom adhuru Agustini. Po, asë në djesë. Mirë, po tani... Ku e kënë bërë, që ishe në... Në për kasetofonë. Kasetofonë, po. Kasetofonë, si... Ato kasetat e vogla, po në të shenit atë vogla. Kemi pas rast, po edhe ashtu, po ma shumë kasetofonë, ashtu. Grundikat. Edhe pas Agustinit, Mleçani, në vitë e sefës, këm pas rast më një darës, më të qithë mi e në ardhë, kam pëlqy shumë, edhe e kënjoj e më leusin e ty në shumë, se më pëlqenë si këngëtarë, dhe janë këngëtarët mirë, edhe pëse ata hëmbën lavë në luftë, ati lavë di qoftë, dhe qërgashe, po, më është Asmoni, Asmon Sefa, Brahimi, Meri, dhe më hëmë, i këmë madhë rukë tani pas Agustinit këta. Dhe më hëmë që jemi frimzua, kemi morë folklorin prej ty në nëpse, s'ka pas tjetër. Po dhe televizionet e kanë transmitu shumë folklorin, ta është kjo. Ta është më pak, ha? Dhe që o thamë, me nxesë herët, në qovë dhe qovë, ishe. Ajo është... Situate e sotit gjithë qka komercializëm, folklor shumë pak o komercializëm edhe pra të ndoshtë edhe ma pak transmitohet në për televizione, por muj me thonë që nuk është edhe situate aq keqe, se atë shumë me thonë në televizionin tonë, në televizionin e era, emisioni i parë, të shumë me thonë që fillojme folklor ka qenë
ja bashkë emision Konaku. Pastaj kanë vazhdu, ja kështu publikisht, po e tham edhe rënje tona në Prishtinë, pastaj ka vazhdu edhe Rrotho Gjakut në Alsat, parë do të isha me thonë emisioni parë folklorit me plis, me, si moderator i parë, më në qenë onë në veshën komtare, nuk e moj men, në ja kështu publikisht edhe këto prapo e tham, se ndonjëherë ka pas ndonjë moderator, ndonjë drejtu si emisionit me veshë komtare, i cili do ta përcjell, ti ofrohëm edhe atit ma triju, cilë që është shpresimi këtu, por edhe gjithë trive, por edhe ma të vjetit atje që unë gjithërë shofë se njofin, edhe ma të vjetit kur dal jashtë në përqarshi, por edhe fëmija më përshëndesin se, tojnë, ja, Konaku, si Konaku, ma shumë njofin si Konaku, se sa, e si po, Fadil. Pikrish daja se shiquat, dhe po, më transmitohet shiquat, pikrish daja. Ashtë deshta të ndërlidhi se është faktor, gjithër mediat janë që atë shka e transmiton edhe popli atë e pranon, kuptohet. Por, unë e kisha edhe në atë variantën tjetër se du të disa fanatik, ma të ndaj që ka e në folklorit, ti përvjelin ndoshta pak ma shumë krat, ndoshta pak me lon keq vetën e me bo mirë tjetër kun duhet, edhe me avansue folklorin tonë, për shumë t'i ki punu me shpresimin, sa të punojsh me shpresimin, po merë edhe një 3-4 fëmijë tjerë që t'etë ma allës që ka janë shok me shpresimin, edhe, jo dhe që ti, po këto po e thamë edhe tjetri, kështu që t'kemi sa e sa ma shumë rini, që do t'a këndojnë, do t'a din folklorin, sepse e përmene që emisioni Konakut shumë mirë po e banë prezentimin edhe brezave tri edhe gjithë brezave, por misioni Konakut e ka atë misioni cili na po e përcjellim folklorin që ka qenë ma herët dhe deri sot, por si me e bo hecjen e folklorit, e aty është ajë propozimi jam që e tashëm. A këndojmë pak? Shkën një si dy pang t'i këndojmë tash? Si dëni. Urnani.
mbrojtje gjithmonë. Bashkë mbrojtje. Përmendët herojin, komandantin legendar, Adem Jasharin, edhe minjerë pas pavarësis, Bac u kry. Isha shumë kushin po shkru në kone e funit, Bac të kanë rejt, Bac ikon. A do të natush këtu diqka. Nashtosh diqka. Po, është ushtirë tash me gjithë fjallë këtë, se ta janë një familje që pak ka familje që mundet më sakrifiku me të gjithë, që përdojnë me na më bon korbani i këti veni. Mirë po, na mendum që u kry, mirë po, që ndodhin sene, ndodhin pak nësi, na pishomi që shto sene nuk është nështë ashtu na që shkemi dishëru. Ashtu që kemi planifiku. Se, na gjithmonë i kemi knu bashkimit këmëtore, po. Gjithmonë unë përflasë edhe për vetë, për këmëtore para me dhe bas me gjithë e kemi atë dëshirë. E nështë edhe nuk o kry. Po tash veç kufit thanë që me mbledhin e fundit qeverisë Kosovë e Shqipnisë, tash mos ka kufi administrativ këtu në Prizren, apo ajni, a është e vërtet kjo e? Këni kalu më frikë? Jo, si jo, s'po i kalu më frikë. Vendimi shumë frikë u kru, po do shtë edhe si për rastin e kalu, veç ashtu, dhe më tonë, kjo është në një mënyrë, kada kada, po bëhet mirë. Po, po, pa tjilë. Ashtu, aty e kam qëllimin. Asime, na tregoj pak për bisedum në para emisionit, punën profesionale, punon edhe në një qendër. Qendra për trajnimin e armëve. Trajnim të armëve. Po, të armëve. Kë shumë interesant kjo titulli kësaj qendrë, dhe më tonë, të ne shqiptarët e përmene trajnimi i armëve, ha, ka dole të se këtu paska dhe shka mirë, dhe shka interesante. Qka është puna e kësaj qendrë? Na tregoj pak për qendrën për trajnimin e armëve. Është kompani private, po është e licencune prej Ministrisë të Ndërbrendshme. Kështu? Edhe... A ka kështu kompani shumë në për Kosovë? Ka, po ju shumë. Jo shumë. Ju se shumë frikë edhe u miratu ligji për me hy armë prej jashtë në Kosovë, mm-hmm. Për që ta nuk ka shumë. Edhe qka nuk kupton, qko është qëllimi, detyra, obligimet i kësaj qendre, në trego pak? Detyra dhe obligimin kem shërë një pika të shkurta, krejtë shqiptarët një armatosa, atë përse kërqipo. Kjo është detyra në këtë qendrë. Edhe pak në deshifro pro këto, qka punon këtu, do më tonë, qka... Me licencat e me... Po, krejtë me armatim qka hen prej jashtë, krejtë i kena me licenca me krejtja. Ato mi ullëshu leja, kush është interesun, krejtje në... E përse më dhëmë po du, jam banori Kosovës, përse më edhe përse jam banori i Shkupjet i Macedonisë, por që në tarë më ndoshta e marë, du të marë edhe një nështetësi prej Kosovë, me që nësë jam Kosovarë, kuptohet prej ardhjen Kosovare, se i lindur jam Shkup. Edhe tash e marë në nështetësi do njëherë në Kosovë, edhe du të marë edhe leje për armë. Që është kishë ardhjë të leja për armë? Që është procedura? Po, shumë thjesht është procedura. Thjesht? Po, shumë thjesht. Du, të nalisë shumë thjesht, pa... Jo, është, nuk është edhe ku me ditë sa, po mund është me ardhë, letër njoftimi... 2.000 euro edhe u kërë? Jo. A, jo, nëjse? Jo, 2.000 euro. Edhe janë ato ligjeratat i mojna, e caktojna tani një ditë kërë kena testin, vim prej ministries, duhet me hinë test për gjujtje, në test me shkrim. Qëfar teste ka aty psikologjike, psikike, fizike? Jo, është aj teste për qysh dohet, qëfar regla ka për leje, qysh ku dohet me majnë, qëfar venet caktun, dohet me përdor. Mm-hmm. A do më thonë, ajo leje për armë në rase mirët nuk mund është me marë ku dush? Me vete? Mun është me bo një... Që sa do këdo ta kënë një orë dhe shqipus? Po, jo, do të me bo një kërkes, mun është me bo në stacion policijës, mun është me bo... Do në ti me mojtë rebullën në në stat, e ba një kërkes, lëqohet një le edhe qandosht,
kërkesa tani shkon ministri, ministria e merr vendimin a është i leju, a dohet mjallot që tina me mojt 6 muaj, 8 muaj, 1 vjet. Ata pak të këqyrin sigurisht një historik. Po, për me mojt, po, aha, e këqyrin një historik, që shjo, dohet ato. Kush është personi, për nga vjen, që ka punu, te ka punu ato. Po, po, e to infiltrime du t'kaloj, no? Edhe, do më tonë, pas taj mundet më marrë një fakt leje, me kërkes në punë, ministri punëve të mbrenshme. Në regu. Mune, qkoj me një anekdot atër të thamë, para se të në këndojnë edhe një kongë grupin këtu që i kemi në nga Mali Sheva. Duke pas se anekdotat gjithere aludojnë, edhe, do më tonë, nxjerrin tjetër kon temën, por gjithere du të mundu me e kuptu se a thu ku ishte qëllimi kësaj anekdoti. Kishë pas ishin konë tre vlasni, por njoni ishin konë shumë i vogël, ja të them sigur shpresimi, por 12 ishin konë mirë, por kjo i vogël i kishë dalën jashtë edhe pak kishë hongër një dajak për njonit, po i shkonë një masë që i kishë rej ato. Edhe shkonan kohë të vlasni të vetë aty që i kohë, njoni të bej, kishë pas tonë tjetërit, ok, thot, a bej, o, këtot në karej filoni, thot, kurve karej, që të qëta është para pakohet. Hajde, thot, me agën, a qëtëri, hajde ma bejën, shkojmë të akshyrmi, edhe shkojnë atje, edhe takojnë atë, që kanë rej atë djallin. Thot, atje ki rej lavin tona. Kjo, thot, pove, thot, unë e punu vej. Edhe kjo agë, thot, hajde, shoj, guzosh. Edhe, aj, dang, jo. Kjo bejë, thot, pa hajde, vum edhe kjo një herë, aga një herë, dang, aj, vum, aga hajtë dhe një herë, dang, abe, aj, kjo snorët ishtu i re, i kujto, ti të voglit, të to, aga, o, abe, ja, bom një mund, po hajtë dhe shkojmë ka shpi, ja. E, tash kjo anekdotë, sigurisht se edhe kjo situatë sotit, ne si popull, po kërkojmë dim herani, po kërkojmë herë dim knej, e anekdotat e kam punën e tëre, kështu që, me qenë se jemi ka fundi emisionit, atëherë në këndoni kresisht një kongë për fund, mirë po, sigurisht kini me thonë e fjallë në mëndë të grupit për fundi qka. Për fund, që përdima qka të thonë tjetër, edhe herë ju përgëzojmë për emisionin juve, edhe kisha pas dëshirë që të rritë të kultivojnë folklorin. Mos të alëm se me folklor jemi rritë. Edhe dëshira ime është ashtë të tjerëve se ti dëshira ime që të vazhdojnë me folklor. Pa tjetër se do të mundohme gjithere në atë nëzisim në këtë mënyrë. Nështë ta kanë edhe këta vlave, njipje, indërnisin, që ka me thonë se... Ma shumë unë e me juve këtu nga ti... Ma të dalin e vishë më njënë. Në jemi mësumë gjithë, me në pëjnë vlavë, Ramadani, se prishëm, na. A po, për qashtu të mundohë se... Nuk e prishëm. Edhe u murë më vesh pak me gjallinë, ta ma shumë të... Po. Si shefi grupit, këni Ramadani. Falemderit. Në dritë i sa fjallë. Ja. Për donin nuk për zha shumë, dhe ta shte pjallon pjallin vlavë, Ramadani. A, po bërshme. Në jemi të mundohë... Ma kanë lënë sharkin më mëmë, edhe fjolën, edhe krejtë. Edhe pse drejtën me thonë... A i maj madhë, a i maj madhë. Po, maj madhë. Po, maj madhë. Edhe me 3 vjetë. Atër të takonë. Ani fanë dhe, maj madhë. Vesh, edhe nështë asë kini nej vlamat vogële me lip dim, siguraj, ajo anë e këta. Jo, në jemë... Pa hajtë? Në jemë... Dim. Në jemë 5 las di, unë e kemë matë mëra, matë vogële ti më nashtë. Matë vjetë pas ka, në regullë të rasime për fondit shka, në që lejmë një fjallë, një përshëndetje. Veq të falenderoj shumë, Fabiel, edhe emisioni jetë që qohët shumë në Kosovë, falenderit shumë, si që ta dhe doni mësme harru tradita tona, kultura tona, sidomos folklorin, kjo është aja. Në thush disa... Fjallë përfëm... Shumë për ftesin e këni bon, urej për misionin e ju i Konakën, i cili janë shumë i mirë, shumë i shiquar, në vendin tullë, në treva tullë, si do më të usuj, shiquim gjithë, për gjithë të këtu i thaba si danë, edhe asimi urej suksese, fatë,
Falënderit, falënderit. Shumë atëherë unë falënderoj gjithë juve që ishit këtu në këtë emision, domethënë Ramadan Krasniqi, Kamer Krasniqi, Sami Bajrami, Idris Mazreku, Safet Gashi, Hasim Edaka, edhe Shpresimi i Vogël. Unë shpresoj se do të shihim edhe ndonjë emision tjetër. Ju dëshiroj shumë shëndet, por edhe shumë suksese, kuptohet. Shikues të nderuar, këtu ishte fundi i emisionit Konakut me një këngë që ne do të ndëgjojmë edhe një këngë për fund nga grupi nga Malisheva. Unë ju përshëndes deri në javën e ardhshme me dëshirë që të keni shëndet e miropafshim dhe mirëmbëjtje. Sadly, I'm sure.